Raportet e Ilirmetës me shtetet e bashkuara të Amerikës janë të shkëlqyera. Se Ilirmeta asnjëherë edhe me të Evropës, edhe me vendet tjera, asnjëherë Ilirmeta nuk gënjen, nuk mashtron dhe nuk i ka keq përdorur dhe nuk i keq përdorur për interesat e tij. Ilirmeta nuk ka shkel as i ligj amerikan, nuk është paraqitur as dikundi të bëjë fotografi si grua e Bilalit, e dini ju apo jo? Hëngri Burgun e i shkreti për këtë mashtrim, për këtë falsikim dhe Ilirmeta respekton kushtetutën e Shqipërisë dhe ligjet e Shqipërisë dhe gjitha përpjekjet e zotrisë Xhibrakës për të krijuar fokuse të tilla artificiale, ndërkohë që është një aferë si kjo kaq e madhe dhe shumë të tjera që ndodhin çdo ditë, dhe shumë vendime të qeverisë që nuk botohen zyrtarisht sipas ligjit etj. Etj. Këto janë të mbaruara në 25 prill, populli i Shqipërisë do të shkojë, do të votojë për të rithemeluar demokracinë, pluralizmin politik dhe për të rivendosur rendin kushtetues që është tronditur në një mënyrë skandaloze, sepse po të ishte normal, nuk bëheshin kurrë si shkonte mendeti kujt bënte veprime të tilla dhe veprime të tjera që janë bërë pa fund. Iku koha kur do ratrokisë ne që gjonin parulla Bravo Shqipëria Socialiste. Tani jemi në tjetër kohë, edhe për mua kanë dy gjëra rëndësi, dhe i ftoj gjithë qytetarë për pandemin, të jenë sa më të kujdesshëm vetë, të ruajn protokollet, distancat dhe çdo gjë tjetër, dhe e dyta, fuqia e tyre është vota e tyre. Dhe fuqia e tyre është 25 prilli. Prandaj unë them referendum që të mos ndodhin më kurrë gjëra të tilla.